Donald Trump tashmë është plotësisht i angazhuar për të shpëtuar presidencën e tij. Ata që demokratët po e bëjnë këtë vendi është turp dhe nuk duhet të lejohen. Duhet të ketë një mënyrë për të ndaluar këtë, ndoshta ligjërisht përmes gjykatave. Zoti Trump i ka hedhur poshtë akuzat e demokratëve se i ka abuzuar me pushtetin, duke i kërkuar ndihmë Ukrainës dhe gjetë dhëna dëmtuese për kundërshtarin e tij demokrat, ishnin presidenti Joe Biden. Demokratët bazon tek një ankesë e informatori që detajon përpjekjet e Zotit Trump për të marrë ndihmë nga Ukraina dhe dyshimit për përpjekje nga Shtëpia e Bardhë për ta fshehur këtë. Demokrati Adam Schiff drejton komisionin për zbulimin në dhomën e përfaqësuesve. And if as alleged, if as this sikurse pretendohet dhe siç nënkupton telefonata, presidenti në vend që të zbatonte me besnikri detyrën, ai po përdorte postin për të gjetur të dhëna dëmtuese dhe që një vend tjetër të fabrikonte të pavërteta ndaj kundërshtarit të tij. Është e vështirë të imagjinohet një abuzim më të thellë në këtë detyrë. Pjesa më e madhe e republikanëve vazhdojnë të mbështesin presidentin, përfshirë senatorin Lindsey Graham. I think people will find Mendoj se njerëzit do ta kuptojnë këtë si tejkalim të kufijit nga ana tyre. Ata do të besojnë se kjo është vetëm një hakmarrje. Revenge. Është shumë e vështirë të parashikohet ndikimi politik i një betaje për shkarkimin e presidentit gjatë një fushate presidenciale, kryesisht tek disa mbështetës të presidentit, thot analisti William Howell. A do ta mbështesin ata presidentin? Kjo është ajo që zoti Trump shpreson. A i do të bëjë gjithçka për të sigurat të lloj reagimi nga antarët e partisë ti. Demokratët gjithashtu duhet të jenë të vetëdijshëm se çfarë ndodhi me procesin e shkarkimit të presidentit Bill Clinton në vitin 1998. Nuk kam patur marrëdhënie seksuale me zonjën Monica Lewinsky. Ms. Lewinsky. Zoti Clinton gënjeu dhe përpoq ta mbulonte lidhjen e tij me praktikantë Lewinsky, që çoi në nisin e procesit të shkarkimit të tij nga dhoma e përfaqësuesve. The nays are 56. Zoti Clinton mbeti në detyrë pasi u shirua nga akuzat nga një gjykim në Senat, ndërsa Republikanët humbën vendin në dhomën e përfaqësuesve në zgjedhjet e vitit 1998, si rezultat i reagimit të ashpër politik, thot analisti Larry Sabato. Given the fact that the Republicans duke patur parasysh faktin që Republikanët e shëndruan Bill Clintonin e dëmtuar politikisht në pothuajse të paprekshëm për pjesën tjetër të mandatit të tij, kjo duhet të shërbejë si paraemrim për demokratët. Në vitin 1974, Kongresi filloi procedurat për shkarkimin e presidentit Richard Nixon lidhur me skandalin Watergate. Therefore, do të jap dorëheqje nga presidenca nesër në mesditë. Zoti Nixon u largua nga detyra kur u bë qartë se nuk do të mbijetonte një gjykim i lidhur me procedurat për shkarkimin në Senat. Është e paqartë se çfarë do të vijë më pas për presidentin Trump, por të dy palët duket se po përgatiten për një betejë politike të gjatë e përsharse me një përfundim të pasigurt.